Ja, tani do t'u tregoj se çfarë gjendje është uthulla. Kjo është uthulla e shegës, kurse kjo është uthulla e gorricave. Uthulla e gorricave, nga që gorricat janë të ëmbla, ka zënë pelte. Siç e shikoni, kur e prek me gisht, nuk ngjitet ke gishti, pra nuk është myk. Ka zënë atë cipën, pelten përsipër. Nuk e di a duket në video apo jo. Nëse do ishte myk do i ngjitej gishtit tim, por nuk është myk, nuk ngjitet, siç e shikoni, kjo ka zënë si kapak. Ky kapaku e mbron uthullën. Tashti nga këtë tutje kjo s'do lëvizi më fare. Edhe uthulla e shegës duket sikur ka zënë një gjë përsipër, ja dhe kjo ka zënë. Pavarësisht se i ka kokrat në sipërfaqe, unë do ta trazoj edhe një herë këtë, sepse kjo cipa që ka zënë nuk ka problem, krijohet prap, uthulla e krijon prap. Shife si është, kjo është një cipë e cila nuk prishet, është si dhjam. Këtë do ta trazoj. Do ta trazoj që t'i bjen kokrat, nën nivelin e ujit, dhe ajo cipa e krijon prap uthulla, nuk ka problem. Këtë cipën mos e hiqni, domethënë. Kjo kishte zënë, si thua, ka zënë atë pelten e sipërme dhe ajo është si kapak. Ajo peltja dhe e mbron uthullën. Po trazoj edhe një herë për së fundmi, që të bien kokrat në nivelin e ujit, pastaj nuk ka më nevojë që ta trazoni. Po zuri kapak, nuk ka më nevojë që ta trazoni. Këtë e prisha thjesht vetëm për t'u larguar ju, unë mos ta prekja fare, domethënë, dhe ajo do të vazhdonte t'u trashte, por unë do ta trazoj edhe disa ditë në vazhdim që mos të ketë kokra kështu në sipërfaqe. Megjithse po zuri cip, po zuri këtë si kapak, nuk prishet. A kupton, ato kokrat që kanë mbetur në sipërfaqe nuk kanë kontakt me ajrin, sepse ka zënë këtë si kapak. Kështu të dashur miq, tashti nga kjo pikë tutje nuk do ta lëvizim më fare. Këtë mos e ngatroni, këtë anën që e keni mbyllur copën, mos e ngatroni. Vireni gjithmonë nga ana që ishte, edhe njërë në një javë ose 2 javë, sipas mundësive. Nëse ka marrë plur, ndrojeni. Kështu do të rria hapur për 1 muaj, do ta lë dhe 1 muaj. Me këtë cipën që ka formuar përsipër, do rri 1 muaj në këtë gjendje, dhe pastaj do ta kulloj, do ta provoj, do ta marr pak me lugë në shije, do e provoj në shije dhe do e kulloj. Siç e shikoni, prej trazimit që i bëra, mbetën shumë pak kokra në sipërfaqe. Do ta trazoj edhe pak, kjo zuri për një herë atë pelten, sepse është e ëmbël, shega është e ëmbël. Sa më i ëmbël tjetë fruti, aq më shpejt e krijon atë pelten që ka përsipër uthulla, pra këtë formën e kapakut. Kështu që unë do ta trazoj edhe një herë, t'i bien edhe këto kokrat e tjera, dhe ajo do të zër sërish pelten, mund t'ua tregoj sërish në videot e tjera në vazhdim pelten. Kjo ishte të dashur miq.